Marildo Rodi është një djalë shqiptar nga Vlora i cili jeton në Itali prej 25 vitesh. Disa kohë më parë, emri i tij u lakua për një dhuratë tepër të veçantë dhe simbolike që i bëri Papa Franceskut. Një pikturë ku duket Kisha e Laçit, ku nga foto tregohet se Papa e ka pranuar me shumë kënaqësi. Por Amarildo së bashku me disa djemë të tjerë italian shërbejnë edhe si vullnetar në shtetin fshinj për shtresat në nevojë. Amarildo, të përshëndes. Përshëndetje, përshëndetje. Ku ndodhesh që je detyruar të vësh edhe maskën? Tani ne jemi në zyrë këtuja të puna, po unë kam një biznes të vogël, do më thëmë me disa mishtë të mi dhe me kolegë të mi këtu dhe orta ku im që është tua për mua, një salon që quhet X-Car. Pra jeni dhe... disa vetë për momentin aty, ndaj dhe ti je i detyruar që të mbash maskën? Normale, se këtu në çdo sekund vinë shumë njerëz. E kuptoj, dhe shumë dhe i drejtë si veprim, pa tjetër. Më trego pak, si çfar dite ishte? Si e kishe përgatitur momentin, se ti dilje për para papës, ta arrije të hyje në kontakt dhe t'ja jepje këtë dhuratë? Ishte në datën 8 dhjetor që, dhe më thënë, 8 dhjetor që unë isha, dhe më thënë, e dia si ishte, dhe më thënë, që ne du të ishim atë ditë, po unë atë ditë isha në punë, edhe, dhe më thënë, edhe në ato moment nuk isha në listë, marrë një kolegun tim të unitalci dhe i themë, qa betë, unë jam në listë apo jo, më thotë mua ti nuk e në listë pëse nuk e dhenë atë na, disponimi ty që t'jesh atë ditë. Mm-hmm. Për dy orë, unë isha dëmëdhën direkt në listë. Dhe me thëmë, në gjithë ato që Papa Francesco, dhe me thëmë, që tha për tërmetin që ranë, dhe me thëmë, që ranë në Shqipëri, Unë kisha një piktur të kishët të lasë qisa të ditë dhe mendova dhe thash unë atë ditë du t'i jemë se zbën, se unë jam shumë, do me thënë, përgjes edhe me në unitalcin, do me thënë, jam në një të parët me unitalcin, se me në unitalcin ne jemi shumë vjeta, unë jam i vetëmi shqiptarë, që kontribuon e jep ndihmën për të gjithë ta sëmurit që ne, të sëmurit që ne i dërgojmë në Lurdë. Mm-hmm. Në Lurdë, me trenin të bashkë. Dhe me njerë ishe në listë, do më futa për dy orë në listë, dhe dhurat, ato, qka të gjëndej, kush është aty? Të përshëndes, kjo është e një kolegu im, unitalci. Përshëndjeta. Përshëndetje. Përshëndetje. Fa parte dell'unitalci del gruppo di Roma, è un grande, proprio un grande amico nostro. Mm-hmm. Infatti ti salutiamo, poi è di origine calabrese, Fresh. Faleminderit, faleminderit për përshëndetjen në Shqip. Shqiptar. Shqiptar. Shqiptar, grazie per il saluto nella nostra lingua. Ciao. Ciao. Ciao Tania. Allora, Tania. Atër, Amarildo. Domandon, pse ato pikturë? Allora, tani pse atë pikturë, pse ai, do me thënë, në Shqipëri, vëndi, do me thënë, vëndi i mirë që është për mua, si Amarildo, dhe pjestari unitarëcit, vëndi i mirë që është, për mua është Kisha Laçit. Në tonë, për gjithë katolikët në Shqipëri, ai është vëndi i mirë që për të gjithë ata që besojnë në Krishtin është Kisha Laçit, unë në Kisha Laçit kam qëmë edhe vetë. Qartë. Dhe si u prit dhurata? Dhe më thëmë të them të drejten, për Zotin e Madhë, të them të drejten, që unë jam shumë, kam atë, besoj shumë, edhe me thëmë Zotin më kanë dimua shumë, në shdo apë,
zhdapet e mi jam ka një ma shumë. Do më thënë atë ditë, unë kur afrojt aji që takon ata që ishë në radhë, do më thënë ata që ishë në radhë, para meje, afrojt, para, do më thënë afrojt, afer meje, unë në atë moment, them, ti apë dhuratën, apo mos të japë. Në atë moment, do me thënë, Vatikani ka një gjë që Papa ka një siguret, një security, një shumë të madhe, që unë po të atë me gjithë zëmë, në atë moment ishte një bodyguard i ti. Më falë për emocionin. Jo, e kuptushme. Përke, edhe, ki më shikonte, imagine, më shikonte, shuja, si, edhe i them një kolegës, mos kara një gjë kjo me mua, i them una, se kjo nuk e, s'po e kuptoj edhe unë. Jo, tha i, tani unë, unë isha me i veshu, si janë tani në këto momente. Dhe të më se vri mëndë e më tha, ma i eshë, ka, është bodyguard i papës, më tha më se, më kisha një shantë atë ditë, shumë, një taj shantën, edhe e nëzora dhuratën, kura ju afrua, pasaj sot nuk e kam, po sot kam këtëna. Po të shikoni këtu ja, kam flamurin shqiptar. E shojnë. Po, kam flamurin shqiptar, edhe atë ditë unë e kam pasë në gjepë. Edhe i them të ajma si, je sigur, i them të kolegës, je sigur që, që më zdojnë në një gjënë. Ashtë edhe emocioni. Emocioni se të imaginoj në ato momente. Edhe tani, drejt për det me juve këtu, tani, unë kam emocione, është normale. është normale. Edhe, edhe i them kolegës, mos bëna një gjë ky, jo më thamë, mante, po i ke për në jodhë rratë, jep, jo më thamë, një të në tjera, një të ajë shonë të mund, një të bëna ti, a i kur afrua, a ishte më shë, ti imagina, unë i kisha duart shumë të ftohta. Me djerës, ja, të ftohta nga emocioni. Po, i kisha duart shumë të ftohta, dhe aji, i apë dorën, të, jo të nxehtë, po nuk e di që të themë, ma oshi emocioni një shumë, një emocion shumë të edhe më pak, pa dhe flamurin, shqiptar më tha mua gracie, kash, fjallet e ti gracie më tha mua, e pa direkt, nuk e që të themë. Besoj që kjo gracie ishte, mos e mjaftueshme për ty. Për pare, tani, aji, do më thënë, Vatikani, Vatikani e di shumë mirë, se na, se ne, se ne të unitarëci se që bëjmë, jemi të parët, për ndim, për të sëmurit që janë në nevoj. Edhe unë këto dit, unë sot jam në punë, për të më diqka, unë sot jam në punë. Jam në zyrën time që jemi gjithë kolegë të punës tonë, edhe ideali që për e shparë, jemi të gjithë të uja. Por, këto dit ka qenë, do me thënë, kjo karantina ka qenë shumë, shumë, shumë e vështir për ta, për italianu, shumë e vështir. I kemi ndjekur, e kemi ndjekur gjithë shka Amarildo, ndaj edhe uroj, do në që të ketë kaluar më e madhja, më e vështira, dhe shpresoj që të vijoni të jeni mirë, dhe ta kalojmë sa më shpejt të gjithë të situatë. Të temi diçka. E fundit të lutem. Ok, unë shpresoj që një ditë të vi unë dhe grupi im i unitarëcit, të vim të bëjmë diçka në Shqipëri për ata që janë të sëmurë. Kjo varet edhe në unitarëcis që unë me grupin tim shpresoj ata më përkran mua, do më thënë, shdoj gjë unë më të bëj isha shpesorizotin që nesë më të vim edhe në Shqipëri. E uroj edhe unë. Faleminderit, Amarildo, pun të mbarë. Mirupafshim. Mirupafshim. Mirupafshim.
Shkoj me një herë në publicitet, do jemi me Getinjon, do jemi në një diskutim lidhur me këtë fast fashion, modën e shpejt dhe se si mund të ikim prej saj, dhe pas pak, në pjesën tjetër, do t'jemi edhe me kuzhinjeret tona, mamat bashkë me fëmijët, çfarë do t'ken përgatitur, si do t'jen realizuar pjatat me njëherë mbas publicitetit.